Frika e Zotit është fillimi i njohjes. Ai vjen nga një fis i vjetër shkodran, siç është fisi Zmijani, i njohur për talentin në sport. I ftuari ynë sot nuk mund të ishte larg genit të fisit të tij. Dikur futbollist profesionist dhe sot trajner në akademinë Vllaznia. Përmes rrëfimit të tij, Denisi do na tregojë se si pasioni për futbollin i ka sjellë atij në vëmendje filozofinë e vetë jetës, ku me mbretësi në një moshë fare të re, ai zgjodhi rrugën e së vërtetës. Unë jam Denis Zmijani, kam lindur dhe jam rritur në qytetin e Shkodrës. Aktualisht jam trajner i Vllaznisë te Akademia e Vllaznisë. Nga ana e babës jam rritur tek një familje e madhe që jena shumë të njoftën për sportin në Shkodër. Kena një famë të mirë për sportin, pra shumë kena kontribut tek sporti i futbollit, por edhe në sportet e tjera që është boksi, çiklizmi, voleybolli, edhe gjuetia, sportet ndryshme, pra edhe nga ana e nans kam pas gjyshin, edhe gjyshin i kam pas infermiere edhe mjek. Prindrit e Denisit vinë nga familje me besime të ndryshme, ndonsa ai nuk mori asnjë nga kulturat fetare. Denisi kujton se në familjen e tij traditat e festave fetare bëheshin të gjitha. Kjo ka një pjesë e bukur për fëmijët, që të kishin gjithmonë festa, të kishin gjithmonë amelsina, të kishin gjithmonë ata gjanat e vogla ose lekt që prindi falshin herë mas herët. Për ne kjo ka kanë atmosfera e mirë e krijuar, por kam pas edhe një harmoni në familje. Nga këta diskutime nuk janë bas një herë, janë festu gjitha bashkë. Edhe për vetë, ju e dini për vetë, kohen që ka kanë, se në kohen e regjimit nuk është diskutu besimi, asë nuk kanë leju që mi praktiku. Edhe paka shumë aja frym është të i qu. Aja që i lillë ata ishte dashnia për njën i tjetërin. Ndonë se i vogë në moshë, Denisi ka ditur gjithmonë të bëj pyetit të mëdha. Kjo është e vërtet, unë para pak viteve bile, sepse nuk e kujtosha as vetë, sepse vetë faktin moshën 4 vjeqe e gjysë, më thotë nana që ti gjithmonë thotë ke i ba pytje interesante që i përkishin një moshë tjetër, ja moshë sane. Që ishë moshën 4 vjeqe dhe ti kishe pytje tjela që qanol me njerëzit, pse ata plaken, ose qanol me njerëzit kur plaken, unë shpjegosha thotë që ato vdesin më nëjë, por lajnë fëmijët e tyne dhe kësho brezat në rohen. Dhe ti më thoshe, po që nëllë ma ata kur vdesin, dhe trishtoshe thët shumë, pëse nuk i shofim ma, a do të nëllin edhe me ty, nanë që ti do të plakesh një ditë dhe do të vdesish. Pra pytje që normalisht nuk i përkasin asaj mosh. Këta pytje realisht dhe nana vetë, unë e kuptosha që më thot nana që unë nuk kisha edhe unë me të vërtet një përgjigje eksakte për këta pytje, sepse janë pytjet e jetës, që në ollë me njeri unë kur vdes, është një pytje që mundën noshtë edhe shkenstartë, noshtë edhe njerëzit e ditën kësaj botë, noshtë edhe intelektual të kësaj botë, a që më të e për një fmi apo një njeri të thjeshtë. Po babi ti bëje pytje kaj të vështira? Baba ka një natyrë tjetër, një natyrë ma autoritare, në është nuk në lejo të një konfidencë ka qëtë male. Baba ka një shtylla e familjes, një shemull, sepse ka një gjithmonë e edhe me plët gojnë i fort i familjes. Gjithmonë kur shifshim atë, në ishim sigurin në familje. Dhe në fakt a ju ka siguruar një jetesë, po, le themi të rehatshme. Da kena jetu gjithmonë mirë. Në është të bile mas me përdorë fjallin pak të lastum nga mira dinat, sepse i ka punu shumë, edhe nana ka punu shumë. Gjithmonë ka i herë kur nana të shumë përmend që kena pas vështërsi, unë realisht nuk i kujtaj, pa në është të mund tjena të vështërsi të momentit, sepse gjithmonë fillohet për e të aja. Por ne nuk i kena një jetë, në thjesht kena shiju atë mirëqenin që ka pas familje onë. Unë më i mëndë që një moshim dhe shokt, në është edhe moshime, në është edhe të i falë dhe shmathje, këtë regohet edhe për bolekun që në kena pas realis. Ne ishim të mësumë ma gja për me lanë, për tjertë, për me kajnë bojarë, por të cash, kena ardhe për një familje që vjen për i sportit të ti trashigon këta natyre, pra që ti eshi mirë me tjertë, ti eshi social. Denisi nuk është tjesht një djalë kurios, por a i ka edhe një karakter lideri. Kjo pike fort, është pikatur të ka i, që në vogëli.
Po, kjo është e vërtet, gjithmonë në lagjen ose në klasen, gjithmonë, jo se unë ndosha, por t'je shef vedin se e lideri. Ja e pjesa që, sepse liderin t'je kupton prej njerëzve që t'vinë mastet. Edhe natyra pak i forti, në atë koka kene, i forti i lagjes, jo veshin tanë mrapa dhe kishin qef me najet me ta. E kam pas këtë. Por kam kanë edhe shumë mitësorë nga në tjetër. Jo i lideri i lunëshëm, ma shumë qeshtë i autoritetit që në e kisha, që ishi vogël. Por për me e pas këtë gja, duhet jesh shemull për tjertë. Sepse nuk ke qejmë sën tjerve, në rase ti nuk e zbatan vetë gja. Eh? Ti je a i brez që ke provuar qëfar dhe thotë viti 1997 në Shqipëri. Dhe ti më the në bisedën pak më përpara që e kam bërë ushtrin 13 vjeç. Po, ka kaq shumë historina që më kujtohen kur përmendem ata vite. Kjo është ndoshta ajo që të bën me kanë edhe na ka bën me kanë karakteret forta sepse një moshë tillë na kena pa shumë gjëra që realisht jo vetëm një moshë tillë, po edhe por ti shohin një rriton do të ishin shumë preks edhe ndoshta shumë të forta. Sepse edhe kena pas atë që thash edhe më parë pra që na e kena kriju ushtrin një moshë vogël. Na e dishim cilat janë armët, se si përdoren ata, edhe besoj gjithë brezi jem në ta në Shqipnin, sepse unë jem moshën 36 vjeqare, gjithë brezi jem, unë kam kanë dikun të 13-14 vjeq, gjithë brezi jem i ka përjetu dhe i ka kalu këta gjana. Dikush në është ta më afar, dikush më pak. Familia unë absolutisht nuk dite gja, sepse në delqim në najtë poshtë atë të lagje, në është ta ikshim pak ma lërg, të pas shoqnin shumë të hapun, të kanë kurreshtarë për me shku dikun. Në takohet e shpeshherë në katakulle me pa njerës ku gjueshin apo vriteshin disa metrë e lërgë nesh. Më vjen mirë që nuk ka lënë trauma të këty. Nuk ka lënë trauma, besoj që është pjesë dhe karakterit dhe të forcë, sepse realisht gjana tila kalohen me psikolog, edhe tek njerëzit e rriton, aq më tepër te fëmit. Unë vetë ku reflektoj për atë kohë më duket sikur ka kanë film, sikur nuk e kam jetu. Nga një klasë sportive e thjeshtë, Denisi do të përzidhet për në shkollën e mjeshtërisë së futbollit, Gjeladin Fishta. Në klasën e parë, unë kam kanë një shkollë normale, që ishte shkolla Let Kurriku, sot shkolla Skënderbeu, shkolla 8 vjeçare në atë kohë, aty ishen klasën sportive. Por në Shkodër, na kena pas gjithmonë traditën e sportit, edhe ka kanë shkolla Gjeladin Fishta, ishte shkolla e mjeshtërisë të futbollit. Edhe ata mësusat dhe profesorët që ishin atje, delqin në gjdo të shkollë, në klasën e 4, delqin në gjdo shkollë, për me pa për sportet që ishin, një shkollë ishte për futbolin, një shkollë për volejbolin. Për të gjetur talente? Po, për me ba për zgjedhin. Edhe ata vinë rastisht aty, në kërkojnë që me shfaq një futbol, zgjedhin 4-5 shok nga klasa që na ishim, edhe më për zgjedhin për me shku të shkolla Gjeladin Fishta, që ishte shkolla mjeshtërisë futbolit. Pa e ditur mbi emrin tënd, që ti je një fisë sportistësh. Po, patjetër. Mandej mrapa do ta kenë marr vesh dot kur e kanë shkruar emrin, kanë pas sepse geni ka shumë rëndësi në sportin. Nëse ke pas agja dim të agjave sportista, edhe ti ke shumë shanse për me kanë sportist. Kjo do të kenë patjetër një ndihmë shumë e madhe për me kaluat kur kanë pas që kjo është i zmianëve. Ka kanë një bonus shtesë besoj. Ti je një person që ke notuar në lum, në liçen dhe në det. Dhe në fund fare preferove detin. Pse arriti që të zgjidhje me zgjidhje informacioneve të tua, të zgjidhje pikërisht detin? Jo lumin, jo liçenin, po detin. Është e vërtetë sepse unë kam pas informacion, edhe për vetë natyren tëme kureshtare, por kam pas edhe miq besimeve të ndryshme që na diskutoshim shpeshherë. Sepse ta thash, qysh fëmijën kam kanë natyrë kurështare dhe mund pëlqete me ditë edhe kisha dëshirë, gjithmonë kam besu që ka një zëtë edhe është gja shumë e malë që ti të besësh, sepse alasat parimet e mija të fuqishme janë besnikëria edhe një karakteri fort që një besimtari ka, por këtej kam pasë edhe ma për para, pa kanë në besim. Nuk, gadi nuk i kuptosha njerëzit miqë që të rastojnë, ose miqë nuk janë sinqertë, nuk arrisha mi kuptu pse e bajnë këtë gjë. Pra, në fakt nuk janë miqë. Isha një natyrë që kërkosha në këtë nivel një standard në altë. Dhe kjam ka ba dhe me kanë kurështarë për me ditë ma te për kërimin. Erdhi një moshë, 18-19 vjeçare, kur në është ashtë përqesh, por aty pa vedin,
isha kurreshtar, si funcionojmë na, si jetojmë na, mënyra mrekullueshme, se si na jena ba, në është aty pa dhe vedin, pasyr, si funcionojmë, si marrim frymë, eh? Na shpesh herë marrim të mirë qenë këtë gja, por është e mrekullueshme, se si një fmi lind, se si a i vjen jetë, si rritet, si vitet kalojnë, se si gjanat funcionojnë në një mënyrë perfekte, këtë banë me kuptu që ka diçka që është shumë e madhe. Një profesor i madh thotë duhet shumë ma besim të mos besosh të Zoti, se sa të besosh të Zoti me gjithë këta mrekulli edhe gjithë këta gjana mrekullueshme që na rrethojnë edhe që dëshmojnë çdo ditë për ekzistencën e tij. Atë e thotë edhe fjala që i gjithë krijimi dëshmon për ekzistencën edhe lavdinë e tij. Më pëlqen që pyetjet e tilla ti mendoj sidomos një sportist. Sepse shpeshherë njerëzit mendojnë që një sportist nuk mendon më shumë se sa të rend pas një topi. Më pëlqen që një djalë i ri 19 vjeç, në kulmin e rinisë, siç ka qenë ti, me atë lloj suksese ku njeriu thjesht do të shijojë famën e tij, ku thjesht do të mendojë për parfumin më të mirë, për veshjet firmato, ti mendon kush e ka bërë pemën? Ti mendon që njeriu shkenca sado përpara të eci, në fakt nuk është krijues, të marrim një gjë nga asgjëja dhe ta prodhojmë. Do marrim një element të bërë pikërisht nga krijuesi, nga Perëndia. Kjo mua më lë pa fjalë. Kjo është me ta mënë interesante, por unë thjesht në gjithë të mira që kisha dhe njetën e lumëtën që kalosha, më interesot dhe dosha me ditë shumë për Zotin. Edhe, në fakt, unë mënoj që është dhe për e hiri ti, ka nëllë që një nërë shokët e mi matë mirë, që ishim në sport, por ishim në shkollë bashkë, kaloshim pothuaj se tan ditën, Bepini. Ai një ditë më ftan për darkë, po darkat nuk ishte ndaj surprizë, na kaloshim shpesh herë darka me njëri tjetrin. Edhe më flet për Zotin. Mu duk shumë interesante fakti që te ai po është diçka shumë serioze. Ai po flitte me një seriozitet që nuk e kisha pa asnjëherë. Ne ishim miq, fliqshim çdo ditë bashk, rrishim çdo ditë bashk, shkoshim nëpër shtëpitë njëri tjetrit. Ishim më shumë si vëllezën. Unë kisha ndihmë më përpara, ta thash edhe për Zotin edhe për besimet ndryshme, kisha një informacion konsiderueshëm. Ky trall ishte diçka ndryshe sepse çdo fjalë që ndëgjosh ishte si puna e atij puzzle-it që zëshin vend të unë. Edhe pse nuk e llash shumë vedin sepse unë nuk jam ndukje tip emocional, janë njerëz që më gjanat për mrena, por pa tjetër i bluj dhe i reflektoj, ata gjanat e mirë më nëj i maj, nuk është se i lam me i kolej, pa i konsideru, pa i kalu të filtri i menjes. Je njësitës i mirë. Po, edhe për konsideratën që unë kisha, për shokun të më matë mirë, e im tha që jam të da diçka shumë të rëndësishme që ka kenë për mu vendintare për jetën të eme, du me e dalë për ty, sepse du fërt të i pjesë e jetës të eme. Unë e vlerësova shumë dhe fillova qyshtë dilën e parë me shku, në takim të kisha shpresë për Shkodër në pastor Kulipuken. Në gjova predikimin atë, më duk shumë interesant, më pëlqej shumë, ishin fjalë shumë logjike, për atë që edhe për atë që unë kërkosha, dhe më thanë, se shpesh herë njëm njëri që kërkoj gjanat që janë shumë logjike, gjanat e prekshme, jo gjanat që është dikun atje lërg, është dikun diçka e male, por Bibla na flet për atë Zotin e mirë që është afër nesh, që është mërëna nesh, pikërish përgjigja shumë për këtyn e gjanave, se si unë funcionej, pse unë jam kërju. E pash edhe kuptova që unë jam unik, gjithë njerëzit janë unik. Nuk ka ka në asë një njeri ma për para si unë, në asë një histori ma për para si unë. Asë nuk do tjetë mrapa një njeri si unë. Pra, kemë bënë me të regu që ne nuk jena ata qenje që jena të fabrikum, ta njësej, ose me numra. Por kena një rëndësi ka gjithë veçantë, një nërvargje që mu më bani shumë përshtypi ishte që edhe për një mkatartë vetëm që këthejtë e Zoti, në qilë bëhet fest. Ne jetoshim një vend si Shqipnia, ku të rritë në atë kohë menoshin vetëm e ikë, sepse jo vetëm individi, por edhe shteti u qute si një pikë në qan, një vend ku nuk e njef kërkosh, një vend ku kur i thosh e jam shqiptarë, në është atëhujt shifshin me një farë diskriminimit, atit në gjoshe që kriju si gjithësis, a e din për ty personalisht se kush je, a i t'ka kriju qysh në barkun e nansë, a i din matë thalët e zemër së tamë, pra
prej një zotit me imazhin kaq mallështor dhe kaq larg, ti kuptove që zoti ai I malli që është atje larg ashtu aq afër brenda tetë, saqë ai din edhe detajet e jetës tënde, por jo vetëm kaq. Por ai ka një plan të mrekullueshëm për jetën tënde, që ai të jep ty në formë llorate dhe në formën falas. Ti nuk ke nevojë për me bë asnjë gjë, ti thjesht ke nevojë me e pranu lloratën që ai ka për ty. Dhe kjo ishte shumë prekse, kjo ishte një ftesë direkte, sepse unë shkova në shtëpi, lexova shumë, edhe mas 3-4 javë unë kam marrë vendim për me njek Zotin, edhe nuk e mora në një kishë apo në një ambient ku njerëzit më flitshin shumë për ngjarje emocionale, por ishte një reflektim I vetit, patjetër kishte ndikim tan ata fjalët mira që ndjeva për vëllezën, se ata transmetoshin atë fjalë e cila është veprues dhe nuk thehet kurrë bash, por të kenë logikë dhe të dashët vetë me kuptu gjithë shka, atëherë Zoti mu përgjigjë. Dhe ke ishte dhe një përgjigje në mënyrën e asaj që unë kërkosha. Pra unë gjeta atë që realisht mu më përmushi. Që ti e thema për para ke ka një njeri që ke pas gjithë shka. Dhe njerëzit që I kanë gjithë shka, si dhe mësë në atë moshë, mënojnë mu defry dhe me shiju jetën. Mund të thojnë, lavdi Zotit, Zotit e I mirë për gjithë, okej, ka qështë. Asnjëherë mu frenu edhe me pas knatësi nëse me dashë me shku ma thellë për me njoftë atë dhe për me kenë qoftë dhe mirë njësë për tanët e që kanë. Sporti nuk është aq I lehtë sa duket. Nuk është thjesht një sfida e çfarë ne shikojmë një loj, e bëre golin as e bëre golin. Vetim ke thonë që sporti është një sinonim I jetës, I ka të gjitha brënda, zhgënjimin, dashurin, përkushtimin. Pikërisht, sporti është mi gjitha disiplinë. Edhe për këte është edhe sinonim I jetës, sepse aty mërëna një skuadër s'ka shumë regula. Ti e nënitet, nuk mund është ti me venos aty, sepse venos dikush tjetër, edhe duhet zbatosh disa regula. Por shumë gjana varen edhe nga ti personalisht. Ti do të loftosh edhe do të stërvitesh fort, për të zanë vendin në futbol, për me kanë më I mirë, për me kanë titullarë, është gjithmonë sfidë. Si që thalla ti ke zhgënjimet gjatë sportit, ke edhe shumë gëzime, ke njerëz më në sportit që janë miq tuaj të fortë dhe dojnë, por ke edhe për atyne që janë thojza armiq, sepse ata luftojnë kundër teje, për me kanë atë të parti, jo me kanë ti pari. Edhe sfidat janë të mëdha, më ndonëse do të luash me skuadra të tjera, me grupe të tjera. Dhe duket që kur ke edhe perëndin, pa tjetër që standartet ndryshojnë të këti. Po, edhe tjerë duhet të ashohin. A ndryshojnë diçka të këti, lojtarët, a panë diçka ndryshe? Realisht, nikoj pozitivisht në aspektin tem personal, por nikoj negativisht në jetën e futbolit. Sepse jeta futbolit ka edhe kompromisit e veta. Edhe kur ti e një ideal që ke besim, jeja I njeriu I ndershëm, që quesh budala kur ti nuk shfrytëzon, kur nuk din me bë hile, kur nuk din me toleru diçka, sepse futbolli nuk luhet vetëm në fush, na dinë se si funksionon. Funksionon edhe për tavolina, por për shkak të ndoshta të ndershmënisë, shpesh herë ai na penalizo. Aja vjen edhe nga tradita, nga kultura familjare që ti je besnik, nuk bën asnjëherë kompromis, por vjen shumë edhe nga besimi, kur ti je mandej edhe besimtar. Shtohet akoma edhe më plus, shumë. Plus edhe natyra jote është për mas me ba kompromis, sepse tolerosh nga një herë është bashkë kompromis. Edhe unë kam kanë gjithmonë një regullt në këtë aspekt. Nuk më kanë pëlqy lajkat, ja sepse nuk kam kanë I sut ose s'kam kanë I afë mi ba, por nuk I kanë ba si herë hilet, nuk më kanë pëlqy me pas hile në sport, por jam mundu me kanë gjithmonë një nërshëm edhe me kanë I drejt në punën të ame që I kam bëhë, edhe korrekt me gjithë. Një ndër gjyrat që njeriu le të themë sfidohet edhe pasi bëhet besimtar, është krenaria. Po. Vetë unë, e shumë të tjerë, besoj që jemi prekur nga kjo gjë dhe mund të jetë diçka që ja kërkojmë Perëndis që të merret me ne. Është vërtet, për shkak të karakterit fort, për shkak të personalitetit, Shpesh herë na e shofim këtë gjë. Unë kam një natyrë ndoshta edhe pak indiferente, po ty ken indiferent në të tjerët mund të lezohet si menje mallësi ose si krenari, sepse vetë kushtet, kur ti rritesh pa, thame pa këta disfatat njetë, duket si kur je gjithmonë ai që ki fitu, ai që nuk ki pas shumë dështime
pra nuk ka taku, ndoshta me kap fundin, edhe më ndajnë në muri ngrit edhe herë, që ta dish se që da me thanë atë në fund, kur ti është gjithmonë sipër, normalisht i dukesh si kur je personi që je i fort, nuk ke gabu asnjëherë, por masi unë kam besu e kam kuptu që aja është hirë për i Zotit, edhe po pali është e që në thotë që ne duhet kërenohen në Zotin. Sepse ai njeri që është i urt e kupton që gjithçka nga aftësitë që na kena, edhe që mund na kenë rujt pastër, mund na kenë rujt nërshëm, mund na kenë rujt pa urzu, aja vjen për i Zotit, nuk vjen se ne jena mas qutë se sa njerës e tjerë. Edhe unë për këtë jam mirë njësë dhe në rrasë e kam në i krenari, këtë e kam në Zotin. Jam falenderu sa ti për çdo arritje që kam pasur dhe për çdo sukses. Në kohën kur ti ke hedhur themelet në fjalën e Perëndis, ti përballesh me një sfidë jo të vogël. Dhe flasim pikërisht për kohën kur babi jot diagnostikohet me një sëmundje të rëndë, që ndonë se mjekët fillimisht kur e diagnostikuan i thanë ke vetëm 6 muaj jetë. Perëndia deshi që ai të jetonte me ju në mesin tuaj fizikisht edhe 4 vjet të tjera. Mm-hmm. Pra plot 4 vjet. Ishte e papritur domethënë, sepse baba ka qenë edhe vetë sportist, ka qenë ciklist dhe ai ishte shumë i fortë. Dhe shpesh herë na konkurroshim njëri tjetrin sepse më thotë hajde të bëjmë një garë apo diçka, sepse edhe pse ishte sportist, ai ishte shpesh herë më i fortë ose më i aftë se unë. Në shumë gjana. Edhe të një gjësh për një smundje të pashërueshme, diagnostikohet me kancer, po thuj se asnjëri prej nesh në familje nuk e mori ndoshta aq seriozisht, aq fort se sa është ajo smundje. Nuk keni dashur ta besoni më saktë. Ke ishte, nuk mu ishim, nuk e pranoshim, ty pa se sa i fort ishte, nuk doshim me e pranu, por e vërtetë ishte që e kishte atë smundje. Një zhgënjim nga ana e tana saj që ti ke, sepse mendon që gjithë shka shkan okej, okay, pra ishë njerëz, ne jena njerëz që jena familje e madhe, kishim shumë njerëz aty që në ardhen për me ngushtu, kisha pasionin, kisha shpin, kisha makina, kisha gjithë shka dhe pashë që tana këta bashkë po të mbledhshin, me mitësin dhe me tanë këta të mira që unë kisha, nuk mu ishin me shtu qoftë dhe një ditë për jetës bafstem. Edhe e pashë më nëjate që atë predikusit thotë gjithë shka në ndjelë është këtësi. Në njerëzit ka herë menojmë që kena gjithë shka, jena gjithë shka, jena të fort, jena të bukur, jena të famshëm, jena të pasën, por realiteti është që jena si, që thotë edhe Pjetër, një avull në gjemë që për momentin duket, për më mrapa nuk duket ma. Unë kam qëndërë unë besim, për mu nuk ishte një zhgënjim nga ana e... Si që nëllë në është të rëndomë me njerëzit, me nojnë ku është Zotin atë moment, unë e disha që Zotin është në kontrol gjithë skajet, unë e disha që asë një gjaj këtë që nuk vjen për e Zotit, Zotin vetëm që nërën, dhe unë kam kënë shumë i fort, shumë i arsyshëm, shumë i këthjallë të aja pjesë, sepse që nërosha me besim, kam në jetë afer njerëzve shpisë në anës teme, edhe në është edhe një moment reflektimi të shkëputa pak prej sportit, vetëm e kanë afër familjes. Mm. Por që pa tjetër një sfidë edhe një sy tjetër për kanë veshtrimin e tana gjanave në botë, sepse ikuaj ai njeriu që ishte shtylla, ishte aja pamja dhe ai shembull im për gjithçka, ishte heroi im, pra baba, siç ndodh me çdo familje. Kam edhe nënën që është pika jam e adoptë. Mm-hmm. Edhe në sport, bile kam pas oferta jashtë vendit në një vend huj që nuk pa ka rëndësi e emri, por një vend shumë zhvilluar sa të botë. Por unë e refuzova për dy arsye të forta, për besimin tim, por edhe kisha dëshirë më ndajta për nënës time, me kanë për familje, sepse vllai ishte në Itali, ty ba letrat e kisha pak të pamujton, edhe jam shumë i gëzuar. Sepse edhe një mi herë po të përsëritet, unë përpë zgjalli me nëjeta fër nënës, fër familjes. Edhe pse atje kishte lavdin, me ecë me sportin, me realizu andrën të eme, mu ba noshta shumë i pasën, por pasonia e eme ishte të familja dhe të besimi. Ti nuk e përkushtuar vetëm sportit, ke mbaruar universitetin për histori geografi, pa. Ke bërë shkollë teologjike të krishterë. Vetë fjalla teologji vjen për e greqishtë, sa da me thanë njohje e thellë mi kryusin. Ke ishte me tamane ja, ashtë aja që
Shakespeare-i është besimi të thotë mësoni për me jetu. Jo me mësu gjana. Edhe unë besoj që me mësu për Zotin, për krijimin, për mënyrën se si na jetojmë çdo ditë, me ditë për besimin është me mësu për jetesën, me mësu për gjanat e vërteta. Ti ke shumë vite që jo vetëm frekuenton kishën, por ti edhe pjesë e bordit të kishës ndër njerëzit më të afërt të pastorit në kishën tënde. Po. Keni një shërbes së bashku pikërisht me atë target njerëzish që ndoshta në të përgjithshme nga shoqëria jon diskriminohen, manjanohen dhe ju keni zgjedhur pikërisht të përçoni dritën në atë vend që është i harruar nga shoqëria. Po, është e vërtet. Në realiteti është një sfide male, sepse unë kam angazhime me sportin, jam trajner futbollit dhe gjatë ditës kam shumë orare që i kam nxënëna, sepse jam në punë si trajner, ajo është profesioni im, e shaf si punë. Por besimi është prioriteti i jetës tonë dhe është mënyrë e jetesë. Me shërby asnjëherë nuk është barrë, ne kam pa gjithmonë si një privilegj. Edhe luftoj shumë që të marrë kohë për me pas këtë privilegj në jetën time, sepse unë gjej knatësit ajo që i bëj. Po në vërsi se në sytë e njerëzve duket si një sakrificë, unë se kam qujtë asë njerëz sakrificë për me ba diçka ose mi shërby Zotit, unë kam qujtë privilegj që aji ma ka lanë këtë gjarë. Na kena një shërbes, na kena marrë një godinë me qera në mesin e komunitetit e gjithjen, që janë poshtë kalas shkodrës, bajmë takime 3 herë një avë, ku na ofrojmë një drek falas, edhe ofrojmë edhe shërbime social, nimojmë ata fëmijë për me bëjë detyrat, bajmë lojëna të ndryshme, aktivitete të ndryshme, edhe bajmë edhe studime të fjalës të shkurta, kena Biblën që është për fëmijë, që është shumë e rëndësishme për ne, për me transmetu. Edhe në ana tjetër kena një mulle që ata të kena kontribu, që ata të kenë të shmo edhe një ekip futbolit, që është për herë të parë, në gjithë Shqipnin duhet përmend, për shkak diskriminimit, ata asnjëherë nuk kanë pas një klub futbollit për fëmijë të vetin. Tash ata e kanë për moshat e vogla, për femnat dhe për djemtë e vegjël. Ata kanë klubin e vet të futbollit dhe për ne është kënaqësi kur shohim se si Zoti na ka lënë hir me punu, edhe me pas edhe respektin e mirëkuptimin e këtyre njerëzve. Është vërtet ajo që tha, janë pa mërështë se nuk thuhet me zatë nalë, por janë diskriminum, ti mund është me kuptu që vetë fakti që ata shpijet e ty në janë tanë një vend, nuk janë të afrum nga shkodra, ti mund është me kuptu le ba me ecë aty në rrugët, ata janë të varfën, nuk kanë shumë mundësi, ma është ta për ne që uhet fymje nërse dikush në shef të majtë ma ta, por ne i shofim me një sy tjetër, me sy të Zotit që i dënë ta njerëzit i sej. Dhe kja është aja që na duhet i shofim, por edhe duhet i tregojmë atyne, se cila është vlerë atyne, sepse vlerë që Zotit në shef është një vlerë e përjetëshme. Denis Zmijani, dje një sportist profesionist dhe sot një trajner, na tregon diferencën, bukurin dhe përgjegjësinë e këtyre dy roleve. Realisht, diferencat janë të mëdha. Një mësues i joni, kur na morë me kualifikimet e UEFA-s, na spjegonte që me ironi na tregonte që diferenca e një trajnerit me lojtarin janë po aq të mëdha sa është e një tifozit me lojtarin. Pra, kena parasysh këto një tifoz, kur e shef neshen nga shkallët, thot, atë golin do të kisha shënu lonë, do të kisha realizu lonë, se ishte a thjesht. Por, kur hinë në fush, me provon vete, shef që nuk ashtë ta që thjesht. Shënu dhe me lojtarin. Ti, kur e lojtarin, më nënë thu, kam lojt 20 vite, apo 25 vite, dhe shumë a thjesht ti është në rolin e trajnerit. Por, ka diferenca, sepse kur e lojtarin, ti ke përgjësit, vetëm personale dhe përqendrimi është aty se si mundesh mi shërby skuadrës ose si ti je në më të mirën tënde. Kur ka lënë rolin e trajnerit, atëherë përgjegjësia jote nuk është më vetëm tek ti, por është për gjithë stafin, për gjithë ekipin. Ti do të mendosh për gjithë, edhe do të mendosh edhe për kundërshtarin, do të mendosh për strategjinë, për mënyrën se si duhet të rritesh për me dalë fitimtar në ndeshjen dhe në sfidën e rrallës. Ndërsa punon si trajner dhe shërben me zel në kish, Denis Zmijani është nga ta djenë beqar që presin me durim dhe besim në Zotin, që vajza që Perëndia ka hequr me njëm për ta, vjen në kohën që vetë ai ka paracaktuar.
duhet të shijoj të dyja, edhe beqarin, por do vinë koha kur të shijoj edhe martesën, që është bekim për e Zotit, por asnjëherë unë beqarin të eme nuk e kam pas si kohë pritjet, ose si kohë angthet që... Kur do ndodhi? Duhet thëmë që nëllë, kur kalojnë 30-at, djemë të se vajzat, e quinë si një kohë sakrificet, një kohë që unë po pres tani kur të vinë, pëse s'po vjenë ose që do të nëllin, e shëfë si një kohë që Zoti ma ka lanë që unë shpenzej me kohën personale të rritjes teme me Zotin, sepse menoj që do të vinë një kohë kur nuk do të ke ma këtë kohë, kështu që e shëfë si një kohë hirit, një kohë mirë, dhe apostoli Paul na përmend për ato ata që janë vetëm, kujdesen të korintësit për gjanat se si duhet i pëlqejnë perëndis, kurse ata që janë martuar kujdesen për gjanat se si duhet i pëlqejnë grus. Ai po tregon që në të dy rastet është mirë, por kur je vetëm, duhet ta çush si një privilegj ose si një kohë e bekuar që ke kaq shumë kohë dhe kaq favor për të bërë ata gjanat e mrekullueshme, ata gjanat e mira të shërbimit, sepse patjetër edhe kur të martohesh ti do të vazhdosh me shërby, në është edhe një dimension tjetër me gjithë familjen, por ndryshojnë prioritetet. Pa tjetër, aja është një bekim, Zoti thot në fjallën e ti që ma për para kërkoni mërëtnin të emat herë shdo gja ju jepet si shtes. Pra unë besaj që Zoti është besnik, aja gjithmoni për mu zhanat, nuk do të shofim me angth. Pa tjetër, po të pyç nga në njërzore, a do të doshe që ti ishe i martum ose ti ishe me fmi, në është do të thosha po. Nuk do të kishte kanë këtë që unë t'ishe i martum në këtë mosh, t'ishe me mi, pa tjetër të shërby, por edhe në gjanën ku jam nuk e shëf që është një gjaj e keqë, ose mikën vitet, ose unë i kam shiju këta, edhe e shëf si një kohë e bekum, edhe shpresoj që Zoti do të mbekojnë edhe në kohën me familjen tënde. Pasioni që ke për Perëndin, uroj që ta kesh deri në fund jetës tënde, po kështu. Është një pasion i artë. Po, është... Realisht është gjithçka që një njeri ka. Pasioni për Zotin jep kuptim çdo jetës së çdo individit realisht. Ta dish që ti ke një Zot atë që ty të ka kriju, edhe plani i tij për jetën tënde është i përjetshëm. Ata që janë mbjell në shtëpinë e Zotit, do të lulëzojnë në kopshtet e Perëndisë tonë. Do të japin fryte edhe në pleqëri. Do të jenë të lulëzuar dhe të blerët.